Thonë ai. Po, është fikse. Që ngjyrë i ka syt? Si ty. Ka. Zi, ku ty. Po i ka buzë të trasha. Po. Trasha. Pa normal. Sa të miat. Qik më pak. Që the? Se gjon profesorë? Qysh po më vjen? Oh, jo, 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 jo. Kështu është kur jeton mes shpellar të pamarrvesh, që duhet të bërtasësh për të dëgjuar, se flasin me kisha në vesh, dhe të afrohen deri në gji edhe të thonë largohu. Mos mu afro. O, Zot. O, Zot. Ju futën në gji këti? O, Zot. Afro dhe mos u largo, ose largo dhe mos u afro. Po ti këtë bën, mo. Ju Ti të futën në afrohesh gji. edhe thua, mos mu afro, mos më prek, mos mu afro. Ik se të kam mbajt me cigare, Po që je këtu. nga lerat. Qa do bësh me Duhet të jesh mirënjohës. Qa bësh Thua Ruzana, faleminderit për cigaret që më ke dhënë. Ik se ti e ke humb fare ti. Kokra mos Vetëm po mirënjohësit. degenerohesh ditë për ditë, më shumë. Ama. Aman merrni këtë sillni atë që sollët dje. The dje, the dje, Se ai ishte gjithë lezet. the dje, Kishe qef ta shikoje. the dje. Ama ik tash na lera. Unë e kam bërë emrin pa erdha këtu. Për qa erdhe këtu ti? Për të zhbërë emrin. Për kokër të qefit. Për Po, të ta zhbërë emrin. Për ta zhbërë. Po se Për të këtu është zhbërë Big emrin Brother, e Big Albania, nuk është Big Brother. E po bravo, ja ke jo arrit VIP. qëllimit me këto që bën. Kështu që është ka Dje qenë njëri për arrite vipat. qëllimit kur e bëra atë gocën me qajt. Është për vipat. Që nxorre gjithë Gjithë do ju mllefin. bëj me qajt O, unë këtu, jo. Për Viseri të kam ka ardhur tek Big Brother bëj juve VIP, me qajt. VIP, VIP Albania. Po, VIP. Nga nerva. Unë e kam këtë status, ti se ke për shembull. Edhe Rozana Radi Ti se ke për shembull. është një personazh dhe një artiste që e njeh e gjithë Shqipëria. Që do thotë Varet për i çfarë ka e njeh. plotësuar kriteret për qenë te Big Brother VIP. Për gjok. Unë s'po them se është këtu. Për gjoks. Unë s'po them se është këtu, s'kam thënë herë pse është këtu, po them çfarë po bën këtu. Po pse erdhi Unë për çfarë po nga bëj? se është te Big Brother VIP Albania. Kam marrë me bë pushimet e ky resorti si puna jote. Mua s'më Kishte vjen dot bukë. as anash. Po pse s'bë pushime ti? Mua nuk më vjen dot as anash. Nuk bën pushime. Nuk i ke pushime.